sa ju majtë juve me shku nga këtu? Sara ma, jashtu se ja fuqim kom, s'meshe machinë fare, me shku kom, mu më madrë është jarë se këmë madrë të mija, e? I gjusë sore, shku machinë, madrë të juve, e machinë të pëso. Më larkë se me shku më tira. Pa, pa. Në jemi në Allahut, të gjithë më shiesh me të më shiruesit, jemi sot këpër me konkretizimin të grupës, që lidhë për vilëzën me bastarin e mesën. Erdëm sot a inaugurojmë me në kjo në Tiranës me hoxhallarë dhe imamët dhe kësaj zone, me përfaqësuesit e komunës, njësisë administrative të zonë bastarit. E falendojmë Zotin i cili na mundësoi një gjë të tillë, dhe i falendojmë ata vëllezër besimtarë që kontribuan, besisht e dëgjuat vëllezërin tonë Izrin i cili thotë uratat dhe lutjet dhe duat shkojnë prekrisht ata njerëz që kanë kontribuar. Dhe mes i njësi administrative pa mundësi administratorin e vinë dot se kishte problem se me çfarë. Shprehim falënderimin dhe përmirësimin të anës që mori pjesë sot. Kënda dhe hoxhën e nderuar, xhumatin e xhamisë dinë hoxha për ndihmën që ka dhënë për hapin e rrugës që lidh fshatin Vilës me pastajen e mesit. Dhe një rrët kam dhe e që Zotë në ndërofët, Zotë në shërpet, në në dhe ju. Por mua si mësi Tiranës është knejsi që sot t'jem jo vetëm me inaugurimin e kësaj rrugë që realisht është në shërbim për dy fshatrat, për lidhe në fshatit Vilës në cilin ndodhen edhe pastarit mesin nga në tjetër. Është një knejsi që ndodhesh e këtu bashkë me hoxhëllarët e ndëruar, bashkë për resursit e njësis administrative dhe të komunës këtu, për të dëshmuar, për të reguar edhe njëherë që islami nuk është vetëm thjesht t'i sjellin një shërbes me xhamit për t'i shërbyer anës fetare, por islami na urdhëron që t'jemi në shërbim të komunitetit për çdo nevojë që ka, qoftë ajo ana shpirtërore, por edhe materiale. Edhe kjo rrugë e konkretizon pikërisht këtë ngjizje apo këtë gërshetim që realisht islami na e tregon në formë më të mirë. Prandaj gjerasin këtu që të gjithë vëllezërve që kanë kontribuar për këtë për ta mundësuar këtë gjë, Allah e shpërbleft, ju bëft njerëz që të vazhdoni kontributet tuaja dhe këto lloj emanetësh tona apo këto lloj punë të konkretizuara të jenë sebebe që fitoni kësaj e Allahut që më çelën. Edhe një herë shatra të takzojnë të rrugë edhe vezëve Allah i shpërbleft.